ose grupe ushtarake të cilat, apo politike të cilat Po tentojnë tentojnë, ose kanë zonat e tyre influencës, por nuk po gjendet formula e bashkimit. Kemi revolucionarët që morën pushtetin, kemi zonën bregdetare, cila në përgjithësi është me ish pushtetin e pashëm. Kemi fraksionet e ISIS-it, apo të shtetit islamik, kemi kurdët, kemi formacionet të tjera fetare, jo fetare, të karaktere ideologjike, forcat mbetura të pushtetit të kaluar. Pra të gjithë këta duhet që të bashkohet, të kenë një unitet me qëllim që të vazhdoj vëndi të eci përpara. Sa në gjastat që kjo të ndodhë në një kohë që edhe influencat e huaja i kanë sy tek Siria? Kjo do të varet shumë nga influencat e huaja, sepse shumica e këtyre grupeve kanë lidhje me influencat e huaja. Me qartë. Për shumë, ne kemi sot në Siri, kemi 4 forcat huaja ushtarake të cilat veprojnë. Janë turqit në veri, që kanë një buffer zone, janë rusët në perëndim, që kanë 2 baza, një ajrore e një detare, janë izraelitët, cilët kanë marrë lartësinë Golan, po tashmë kanë marrë dhe disa hapësirat të tjera për te lartësive Golan, si dhe janë amerikanët të cilët ndodhen në pjesën lindore, dhe që mbështesin forcat kurde për të luftuar shtetin islamik. Pra ekuacioni është shumë i vështirë dhe në fakt, nëse nuk gjendet një zgjidhje nga aktorët ndërkombëtar, do të ishte e vështirë të gjendet nga aktorët e brendshëm. Kush apo cili është ai vend, ai shtet që mund të jetë më interesuar që deri diku me influencën e saj, të paktën si fillim dhe me vonë me tentativën për ekspansion për të zgjeruar dhe për të dominuar në këtë vend, po lakohet? Është gjithmonë Izraeli? Shiko, vendi i cili në fakt mund të ketë leadershipin në rindërtimin e Sirisë është Turqia, e cila është një nga fituesit e të gjithë kësaj historie. Por, vendi i cili mund të bëj bashk të gjithë aktorët e huaj për të krijuar një konsensur janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse që majmë më përmenda 4 shtete, Rusin, po e përjashtoi Iranin, Jordanin, Libanin e tjera me janë me fuqi të reduktuar. Përmenda Rusin, Turqin, Shtetet e Bashkuara dhe Izraelin. Tashi, në fakt Turqia parashikohet të paktën në ekuacion parashikohet që 2 nga 3 shtetet, cilat janë aleate sot, duan që bazat ruse të largohen nga Siria. Që do të thotë që koalicioni i ardhshëm mbi Sirin do të mbështetet kryesisht mbi 3 shtete, që është Turqia, Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara. Janë në disa vende të tjera të cilat në fakt nga pikpamja politike janë aleat, po jo direkt me forca. Por nga këta 3 shtete, i vetmi shteti i cili mund të bëjë bashkë Turqinë dhe Izraelin janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës.